Specialistët për timin e krimeve të komisariatit të policisë Korç arestuar në flagrancë shtetasin MD 18 vjeç dhe referuan materialet në prokurori, ku filloi procedimin në gjendje të lirë për baban e tij, shtetasin ND 48 vjeç, banues të Korç, pasi në lagje numër 7 Korç, shërbimet e forcës së posaçme shqiponjat kanë konstatuar automjetin T-Benz me drejtues shtetasin MD, të cilët i kanë bërë me shenjë të ndalonte. 18 vjeçari nuk u bind urdhrit të tyre për të ndaluar dhe tentoi të largohej, por u kap dhe gjatë shoqërimit nga shërbimet e policisë i kundërshtoi ata me forcë. Gjithashtu edhe baba i tij, shtetasi ND, ka kundërshtuar punonjësit e policisë gjatë shoqërimit të 18 vjeçarit në ambientet e komisariatit dhe i ka penguar në kryerjen e detyrës. Specialistët e trafikut urban dhe interurban të DVP Korç arestuan në flagrant shtetasin KA 52 vjeç, banues në Korç, pasi në lagje numër 4 Korç, duke drejtuar automjetin tip Volkswagen, ka përplasur një automjet tjetër, ka shkaktuar dëme materiale dhe është larguar nga vendi ngjarjes. Shërbimet e policisë më pas kanë kapur 52 vjeçarin, i cili ka kundërshtuar dhe nuk i është bindur urdhrit të punonjësve të policisë për kryerjen e testit të alkoolit. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Maliç referuan materialet në prokurori dhe shpallën në kërkim shtetasin 1K 48 vjeç banues në fshatin Pojan Maliç, pasi dyshohet se ka ushtruar dhunë psikologjike ndaj bashkëshortes së tij, për të cilën u procesua kërkesë padia për lëshimin e urdhrit të mbrojtjes së menjëhershme, vijon puna për kapjen e shtetasit 1K. Specialistët për hetimin e krimit ekonomik financiar të DVP Korç referuan materiale në prokurori dhe shpallën në kërkim shtetasin LZ 29 vjeç, banues të Pogradec, pasi dyshohet se i ka marrë një shumë lekësh një shtetasi tjetër duke e mashtruar. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Pogradec referuan materiale në prokurori, ku filloi procedimi penal në gjendje të lirë për shtetasin DH 24 vjeç, banues në fshatin Vërdov Pogradec, pasi ka kryer punime ndërtimi paleja.